Për fund, unë desha me të falimderu shumë që kjo ardhë në Elite Zone. Na për ty e kemi një dhuratë. E kisha falimderu kriketin, që e ka mundësu edhe më ka përkra në këtë ide, ti mund është me shku te kriketi edhe me bo incizimin e kangës tonë të parë. Falimnderës shumë, dhe pikëspari, falenderoj ty që më ke ftu në emision, falenderoj edhe Ilberin, kushën tem, cili ka pos iniciativën e kitë kësoj, se në si u konë rrjedhat, ka zë drejtën, edhe mos i përthu të incizimin e videos, prej tash, nëpër media këtu, kitë popullit në të merr vesh, që çdo kongë që ka me bu une, ka me përmen Elita Zonën, edhe ka me përmen Ilberin. Këto të jeni të bindur në të mojnë men ditën edhe datën njerëz, edhe pse je e vetmja, nuk po them në atë farë mënyrën lavdot, se tani i bjen dëshirë njerëzit, a vese ka thirrë në emision me lavdu. Amo jo, amo je konë e vetmja që më ke pranu në emision. Je konë e vetmja që i ka thonë po mër, pse mos mi dhonë një hap përpara një talenti të ri. Për që ata unë në emisionin e showbizit e kom zgjedh rubrikën që din me bote, për mi promovu njerëzit që nuk kam pas mundësi me promovu vetën ma herët, edhe mi ndimu, ishalla moj krejtve. Amin, ishalla, faleminderit shumë edhe për teje, edhe njëherë, unë jam shumë i knaqëm për juve, falenderoj edhe firma si ke? Kriket. Kriket. Kriketja ka bo shumë hite, Erës, Bëmbën, Majki, Dashni, Trileqe, Fjolla, do me thonë ndër hitet ma të mirat bohen te kriketi. Te mund është me zgjedh një beat, me bu një reptur tonin edhe me shku me incizu në studio ti. Okej, faleminderit shumë edhe për tina, dhe Shqipe ju dua ku do që jeni, anë më botës. Faleminderit. Faleminderit shumë.